Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi tha nga Krusheva se PDSH kërkon vetëm votën e shqiptarëve që t'i bëjë realitet të gjithë projektet për shqiptarët. Ai tha se deri më tani me BD-n në pushtet shqiptarët vetëm si janë zhytur në mjerim dhe janë lënë në arrest nga qeveria. Keni pasur shumë presione dhe kërcënime se do t'u ndalin ndihmat sociale, do t'u nxjerrin nga puna, se do t'u dërgojnë inspeksione e polici. Ky vëllëzër të nderuar është turpi më i madh që ka ndodhur në shekullin e riu, shpreh Thaçi. Ai shtoi në fund se Ahmeti po premton gjëra që askush më nuk i beson dhe se flet i jerm kur flet për sallata dhe për mbjellje patatesh.